të respektuar familjar të dëshmorëve, të nderuar të pranishëm që keni ardhur për marrë pjesë në përurimin e librit Fenikset e Lirisë 17, përgatitur dhe votuar nga redaksia dëshmorët e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës. Kanë kaluar plot 5 vite nga përurimi monografisë paraprake Fenikset e Lirisë 16. Redaksin dëshmorët e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, përveç problemeve të shumta financiare, të cilat e kanë përcjellë që nga numri i parë gjatë viteve të fundit, nuk e kanë kursyer as vdekjet e bashkëpunëtorëve. Në 13 shkurt të vitit 2013 ka ndruar jetë doktor Zenon Gjocaj, bashkëpunëtor i redaksisë për zonën e Shalës. Në 26 korrik të vitit 2018, vdiq antari i nderit i redaksisë, mbështetësi i fortë i realizimit të këtij projekti Adem Demaçi, simboli rezistencës kombëtare. Pastaj ka vdekur në moshë të re, bashkëpunëtori i redaksisë nga zona e Dugaxhinit, Fetnet Ramosaj. Më 13 korrik të popët i viti, po ashtu në moshë të re, ka vdekur dhe bashkëpunëtori i redaksisë nga zona operative Lapit, Milazim Kadriu. Në përkujtim të dëshmorëve dhe këtyre 4 antarëve të redaksisë, juftoj për disa çaste heshtje. Lavdi. Për fillim ftoj luftëtarën e Lirisë Elmije Plakiçi të lexojë emrat dhe mbiemrat të dëshmorëve të prezantuar në librin Fenikset e Lirisë nr. 17, të cilin po e përurojmë sot. Të respektuara familje të dëshmorëve, të nderuar të pranishëm. Historia jonë kombëtare, sa është tragjike dhe dhëmshme, po aq është edhe krenare dhe lavdishme. Është krenare për faktin se asnjëherë gjatë historisë sonë kombëtare, ky popull nuk ka zhvilluar luftra për të pushtuar apo zaktuar gjënë tjetrit, por gjithherë ka bërë luftra çlirimtare për të shtiruar nga zedhat e tjerëve dhe për të ruajtur qenjen dhe identitetin tonë kombëtar. Dhe është e lavdishme, sepse për gjatë gjithë historisë sonë kombëtare, ky popull i ka dhënë këtij vendi me qindra e mijëra heronjë dëshmorë dhe martirë, në vazhdën e të cilve hyjnë edhe këta 78 dëshmorë të cilët do t'i lexojmë në vijim. E që me përurimin e këti libri që e promovojmë sot, do t'jenë pjesë e pandashme historisë sonë më të re, do jenë pjesë e epokës më të lavdishme të kësa historie, pjesë e epokës së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në librin Fenikset e Lirisë 17 janë prezantuar monografit e 78 dëshmorëve të 3 luftrave tona çlirimtare. Ata janë Adem Rakoçi, Afrim Gashi, Agim Dervishi, Ahmet Shabani, Alban Ahmetaj, Albrim Fonaj, Alush Berisha, Arsim Gashi, Arsim Tahiri, Abdyl Nimoni, Bedri Maloku, Behram Behrami, Besnik Lajqi, Daut Rakoçi, Din Alijaj, Driton Islami, Ejup Kryeziu, Ekrem Bajrami, Enver Buçaj, Enver Bytyqi, Fatmir Ibishi, Fatmir Sahiti, Faton Shabani, Gane Balaj, Gazman Zeqiri, Gjulsere Sahiti, Habib Zeka, Hamdi Hasani, Hajdin Haliti, Hajrush Elezaj, Hasan Osmani, Haji Hoxha, Hida Hoti, Hilmi Hoti, Idris Balaj, Imer Buçaj, Isak Hoti, Ismet Hoti, Kadri Karaçica, Kujtim Bytyqi, Lulzim Veselaj, Mentor Gashi, Milazim Balaj, Muharrem Misimi, Murat Haliti, Naim Beka, Nebih Buçaj, Nejat Fonaj, Njazi Recepi, Qemal Guri, Rafet Isufi, Rizvan Bega, Rushit Shala,
Rahim Beqiri, Sabet Babatinca, Sedat Hoti, Sejdi Kralane, Selim Rekaliu, Selim Shehu, Sinan Hoti, Syl Balaj, Shaqir Hoxha, Shefki Salihu, Shefqet Shala, Shenasi Ibrahimi, Sherif Sherifi, Shukri Hoti, Tasim Elezaj, Vesel Muharremi, Gjafer Balaj, Gjavit Islami, Gjeladin Aslani, Gjemaili Hoti, Gjemail Fetohaj, Gjevdet Krasnici, Gjezahir Bela, Ylbel Fonaj dhe Zain Bajrami. Lavdi e përjetëshme dëshmorëve. Të respektuar të pranishëm, duke qenë se kryeredaktori i librit të cilin po e përurojmë sot, profesor Nezir Myritaj, për arsye objektive nuk është i pranishëm, po lexojmë vështrimin e tij të cilin e ka dërguar me këtë rast. Në fundin e vitit 2017, redaksia e monografisë Fenikset e Liris ka përgatitur vëllimin e 17 të kësaj monografie me biografitë e 78 dëshmorëve të Liris të rënë gjatë luftrave çlirimtare, të tri ushtrive tona të lavdishme çlirimtare në të gjitha trojet e mbetura jashtë shtetit shqiptar, që nga Besiana deri në Gostivar, që nga Preshevë deri në Junik. Nuk është fakti panjohur, ose së paku nuk duhet të jetë fakti panjohur, se libri më i ri, Fenikset e Liris, numër 17, vjen pas një pauze mbi 3 vjeçare, dhe kjo për shkak të pamundësisë financiare të redaksisë për të funksionuar normalisht në plotësimin e misionit të saj, për çfarë edhe ishte formuar. Më konkretisht duhet të ndërtojmë se kjo pamundësi e funksionimit ose kjo paralizë e redaksisë ka ardhur si pasojë e pagatishmërisë ose më qartë e refuzimit të mbështetjes. Dhe në qoftë se mjerisht edhe projekti kësaj redaksie do të ketë fatin e shumë projekteve të tjera të cilave u dihet vetëm fillimi, por jo edhe fundi, ky fakt ka vetëm një emërtim: refuzimin e institucioneve të stërkequra të Republikës për ta njohur legitimitetin e punës së redaksisë, dhe refuzimin për njërë vlerën e sakrificës sublime të mira dëshmorëve të Liris. Si pasoj e fakteve të si përthëna, me vështërsi jo të pakta, redaksia dëshmorët e ushtrisë së çlirimtare të Kosovës ka përgatitur librin Fenikset e Liris 17, gati më tepër për të demonstruar pagatishmërinë e dorëzimit para rrethanave bllokuese, siç kishin dëshmuar pamposhtshmëri deri në fund edhe dëshmorët e Liris në situata pashtegdalje. Dhe kjo rrethan do mos do reflektohet edhe te cilësia biografive të këtij vëllimi të monografisë për dëshmorët. Lexuesit të këtij vëllimi do t'i bie në sy fakti se jo një numër i vogël i biografive të dëshmorëve është shkruar nga autor të rinj të bashkëpunëtorëve të redaksisë, siç janë Malush Fanaj, Nexhmi Lajçi, Xhafer Osmani, Rafeti Sufi, Haxhi Birinxhiku, Bajram Arifi, Labinot Dervishi, Nezir Beqiri, Isuf Ismaili, Mehmet Malaj, Sabedin Sherifi, të cilët në fakt në të shumtën e rasteve janë bashkë familjarë të dëshmorëve për të cilët kanë shkruar. Një biografi të tjera e emri autorëve shënuar me inicialet të antarëve të redaksisë dhe bashkëpunëtorëve të saj. Ky fakt flet vetë vetiu se sa të interesuar, por njëkohësisht edhe sa të preokupuar janë familjarët e dëshmorëve të Lirisë për të përfunduar monografin Fenikset e Liris, duke mos lënë asnjë dëshmor pa përfshirë në të. Por sa do tjetë e arritshme kjo dëshirë, nuk mund të paratuhet në rrethanat kur proporcioni në përmjet numrit të dëshmorëve për të cilët tashmë janë publikuar monografit dhe numrit të përgjithshëm të tyre ka ardhur duke u rritur si rezultati njohjes së statusit të dëshmorit dhe për shumë të rëndë të tjerë bazuar në paracitjen e dëshmive të reja. Të ndërruar të pranishëm, në vazhdim, ftoj antarin e redaksisë, profesor Ahmet Çeliçi. Të respektuar familjarë të dëshmorëve dhe gjithë ju të pranishëm që këndi ardhur këtu të marë pjesë në programin e kësaj monografie, ju përshëndesim dhe ju uroj një sëmundje. Është vërtet se vonesa ka të bëjë me vdekjen e katër bashkëpunëtorëve tanë gjatë këtyre viteve, sikur vë tha këtu, por në radhë të parë
është papërgjegjësia e institucioneve të Kosovës, të cilat nuk kanë shfaqur interesim të ndihmojnë realizimin e këtij projekti. Edhe pse në vitin 2009, me rastin e themelimit të redaksisë, ishin zotuar se sapo të fillonin të funksiononin institucionet e vendit, projekti do të merrej përsipër dhe do të realizohej në një kohë sa më të shkurtër. Janë 17 nënshkrime të krerëve të luftës, të 7 komandantëve të zonave operative dhe të 3 shoqatave të dalë nga lufta ushtrisë orientale të Kosovës që kanë nënshkruar këtë projekt dhe ishin zotuar për realizimin e tij. Kanë kaluar shumë vite dhe më duhet të kthehen në këtë segment, përndryshe nuk do të kishim filluar punën, po mos kishim pasur besimin dhe ta se do të mbështetin këtë projekt. Qeveritë e Kosovës gjatë 18 viteve të kaluara, përveç me rastin e botimit të libit Feniks të Liris 4, kur ishte ministrit Bejgjet Brajshori, në vitin 2003, i cili ka ndihmuar dalin e dritë të nivellimi, para dhe pas ti asni ministri i kulturës, asni arsimit, asni përfarsuos, apo zyrtar i ndonjë institucioni tjetër nuk ka ndihmuar realizimin e këtij projekti. Ky libër prej numrit parë deri këtu kryesisht është botuar duke shitur një numër, duke pritur derisa të shitet, natyrisht se i kanë dhënë edhe institucionet, sidomos kryetarët e komunave, dhe kur janë këmbulluar mjetët për ne numrin vijues, atëherë kemi nxjerrë numrin vijues. Ka ndodhur një vit, pauzojmë, ka ndodhur dy vit, herë në fundit 3 vit. Nuk kam tërmend të flasë si financohet librat e të afrëmve të zyrtarëve të qeverisë, sepse kjo nuk të akonë. Nuk e kam tërmend të flasë para ju se si ndonë njete qeveria dhe Ministria e Kulturës, si kur asti që ishte me filmin Balkan Bordel, ku fyhet dhe përbuzet lufta u qëkës, dhe ndonë jo 1.000, 2.000 dhe 1.100 njerë. Por du të veqojnë këtë rast një fakt, është pak denonsuas, por dini ju gjithë. Për albumin e një kantarje, me këtë rast, përse ishtë fjallë të Ministrit Kulturët të asoj kohë, se për filan kantaren, 14.000 euro e japë edhe me kontë gjepit Bobs, e jo më të bugjetit Kosovës. Shtu ka ndohë pikë për presë, si kur e kam shënuar. Dikur dhe 5 vjetë më parë, shfaqja e cilë e Ministrisë të Kulturës i kishtë kushtuar 22.000 euro, nuk u shfaqë premierë, sepse ishin shitur vetëm 5 bileta. Lajmi verifikuar, por mund të keni arruar këtu. Ne antarët të mbetur të redaksis nuk kemi asni fitim nga shqitja këti libri, të cilin nga disa egzemplar të saktuar për 10-15 numra e blen edhe në do një ministri, blen, do të si, si kur blen libra të tjerë, varet kush është minister, e blen po ashtu dhe kryetar të disa komunave, por kur dhe asni ere shqitja këti numri nuk e ka mbuluar as 60% të shmimit final të librit, i cili përveç në numër në fundit është botuar me nga 1.000 egzemplarë. Përshëndecim me këtë rast trupat mbrojtëse të Kosovës, të një forcën e sigurisë të Kosovës, e cila ka blerë se cili numër të Feniks dhe të Liris, në sasi prej 50 deri në 100 egzemplarë. Barën kryesore të daljes në dritë e këti libri e ka pasur dhe ka Radio Kosova Lirë, në ulëmtimin e të dhënave në teren, dhe përgatitjen e librit. Bashkëpunëtorët e redaksisë morën vetëm për shpenzime rrugë edhe ndonjë menditje as sa merr një punëtor fizik. Po ashtu edhe shtypshoni e shkrola ka ndihmuar duke ulur skajshën çmimin e shpenzimeve në të shumtën rasteve fare pa fitim. Kanë qenë edhe disa donatorë që kohë pas kohë kanë ndihmuar, por e gjithë ndihma e tyre nuk ka mjaftuar as për daljen e dritë të një ekzemplari. Ana më e shëmtuar i ballafaqimit tonë gjatë këtyre viteve ka qenë dhe përmbetet përvesimi i këtyre biografive nga shkruas e botuas të caktuar, madje të mbështetur mjerisht edhe nga shoqatat e luftës, të cilat janë nënshkruaset e projektit, dhe me aktin e nënshkrimit ata janë zotuar se nuk do të bëhen pjesë e projekteve private paralele të autorëve më trapas, që kanë botuar monografitë të tilla me para të qeverisë dhe që i kanë shitur pastaj në prokomuna dhe në institucionet e Kosovës. E dërësia dëshmorë të qëkës nuk dhe të ndërpres punën në realizimin e projektit, por të një tutje do të akanzohet duke më shtetur në punën gratis të atyre bepintarve e gazetarve, familjarë të dëshmorëve, të cilët në të armen me të dhënat që do të prezentojnë duke më shtetur në pyrësorin e taksis do të ndihmojnë realizimin e këti projekti.
obligimin të cilin e kanë marrë për si për antarët e redaksisë të të bëjnë përpjekje të kryen për jetë të gjakut të derdhur për liri, për jetë të familjeve të dëshmorëve dhe për jetë të historisë së luftës së ushtrisë shtimtare të Kosovës, e cila në këto vëllime rrëfehet me besnikëri, saksi e realizëm, pa teprime e hiperbolizime. Biografitë të dëshmorë të prezentuar në vëllimet Feniks të Lirisë në hartuar e hartuar me përgjithësi sepse mbështeten në burimet e dorës së parë, në të dhënat e bashkëfetarëve dhe familjeve të tyre. Libri Feniks të Lirisë është libri më i lexuar në Kosovën e pas luftës, e thëmë me shumë përgjithësi. Deri tani janë botuar rreth 20.000 ekzemplarë. Të gjithë familjeve të dëshmorëve të prezentuar në nivellin të hartuar vjetër gratis nga një libër, po ashtu një sasi e librave u shpërndohet edhe institucioneve të ndryshme të vendit e magjër. Ky libër të cilin po e përurojmë sot është botuar vetëm në 200 ekzemplarë, në munges të mjetëve financiare për botimin e 1.000 ekzemplarëve, si kur kemi shtypur librat para prakë. Duke qenë se kemi numër të kufizuar të sasi se këti libri, me keqardi u bëjmë dje se më rrasën i ti përurimi, nuk kemi librat të mjaftushë për të ndarë pjesëmarrësve në përurim, si kur kemi bërë herëve të kaluar. Të të mjaftoni të dili pa një libër ju të tjerët, ndërsa familjarët të dëshmorëve që kanë ardhë të marrin nga një libër. U faleminderit. Tani i ftojmë antarin e redaksisë, zotrin Hajrin Shkurtaj, të bëjë shpërndarjen e librave. Tonë familjarin e dëshmorit Ahmet Shabani të vita marë librin. A është prezent dikush këtu? Ftojmë familjarin e dëshmorit Gani Balaj të vita marë librin. Ftojmë familjarin e dëshmorit Selim Rekaliu. A është dikush prezent? Po? Jo. Ftojmë familjarin e dëshmorit Sabet Babatinca të vita marë librin. I dëshojë mirëseardhje kolonelit Dilaver Gozhaj nga Tirana, ka ardhur në Gjermani për të aftësuar. Ftojmë familjarin e dëshmorit Vesel Muharremi. A është prezant? Jo. Ftojmë familjarin e dëshmorit Sejdi Kralani. Ftojmë familjarin e dëshmorit Sedat Hoti. Ftojmë familjarin e dëshmorit Driton Islami. Ftojmë familjarin e dëshmorit Din Alijaj. Ftojmë familjarin e dëshmorit Daud Rakoci. Ftojmë familjarët e dëshmorit Besnik Lajqi.
poemë familjarë të dëshmorit Behram Behrami, poemë familjarë të dëshmorit Isak Hoti, poemë familjarë të dëshmorit Idris Balaj, poemë familjarë të dëshmorit Imer Buçaj, poemë familjarë të dëshmorit Hilmi Hoti, poemë familjarë të dëshmorit Arsim Gashi, poemë familjarë të dëshmorit Alosh Berisha, poemë familjarë të dëshmorit Adem Rakoci, poemë familjarë të dëshmorit Faton Shaboni, poemë familjarë të dëshmorit Shefki Salihu, poemë familjarë të dëshmorit Shenase Ibrahimi, poemë familjarë të dëshmorit Tasim Melezaj, poemë familjarë të dëshmorit Shukri Hoti, edhe shkruaj se jam qenë familje. Që jam ta tjerë du. Poemë familjarë të dëshmorit, dëshmorës Hilda Hoti, poemë familjarë të dëshmorit Gjezahir Bela, poemë familjarë të dëshmorit Zaim Bajrami, poemë familjarë të dëshmorit Gjendet Krasniqi, poemë familjarë të dëshmorit Ekrem Bajrami, poemë familjarë të dëshmorit Ejub Kryeziu, Marun, për jo, për gjojë për gjojë.
Tojmë familjarët e dëshmorit, kujtim bëtyqi. Tojmë familjarët e dëshmorit, Ismet Hoti. Tojmë familjarët e dëshmorit, Rahim Beqiri. Tojmë familjarët e dëshmorit, Haxhi Hoxha. Tojmë familjarët e dëshmorit, Hasan Osmani. Ftojmë familjarët e dëshmorit Rushit Shala. Ftojmë familjarët e dëshmorit Hajrush Elezaj. Ftojmë familjarët e dëshmorit Afrim Gashi. Ftojmë familjarët e dëshmorit Shevçet Shala. Ftojmë familjarët e dëshmorit Fatmir Sahiti. Ftojmë familjarët e dëshmorit Arsim Tahiri. Ftojmë familjarët e dëshmorit Bedrim Aloku. Zinde në Kosovë, një mua të reka këtu për shkace shëndetësore s'ka mund me që janë këtu një për cilë. Falemderit. Ftojmë familjarët e dëshmorit Avdyr Nimoni. Ftojmë familjarët e dëshmorit Sinan Hoti. Ftojmë familjarët e dëshmorit Syr Valaj. Ftojmë familjarët e dëshmorit Shaqer Hoxha. Ftojmë familjarët e dëshmorit Enver Buçaj. Ftojmë familjarët e dëshmorit Enver Bytyqi. Ftojmë familjarët e dëshmorit Fatmir Ibishi.
Ftojmë familjarët e dëshmorit, Sherif Sherifi. Ftojmë familjarët e dëshmorit, Xhemaili Hoti. Ftojmë familjarët e dëshmorit Xheladin Aslani. Ftojmë familjarët e dëshmorit Agim Dervishi. Ftojmë familjarët e dëshmorit Xhavet Islami. Ftojmë familjarët e dëshmorës Gjylsere Sahiti. Ftojmë familjarët e dëshmorit Habib Zeka. Ftojmë familjarët e dëshmorit Hamdi Hasani. Ftojmë familjarët e dëshmorit Hajdin Dauti. Ftojmë familjarët e dëshmorit Milazim Balaj. Ftojmë familjarët e dëshmorit Muharrem Misini. Ftojmë familjarët e dëshmorit Mentor Gashi. Ftojmë familjarët e dëshmorit Lulzim Veselaj. Ftojmë familjarët e dëshmorit Nebe Vuçaj. Ftojmë familjarët e dëshmorit Naim Beka. Ftojmë familjarët e dëshmorit Murat Haliti. Ftojmë familjarët e dëshmorit Rafet Isufi. Ftojmë familjarët e dëshmorit Njaze Recepi. Ftojmë familjarët e dëshmorit Nexhat Fanaj. Ftojmë familjarët e dëshmorit Ylber Fanaj.
edhe dëshmorit Afrim Fonaj. Stojnë familjarët e dëshmorit Alban Ahmetaj. Stojmë familjarët e dëshmorit Kadre Karaqica. Stojmë familjarët e dëshmorit Qemal Guri. Faleminderit, lavdi dëshmorëve. Të respektuar të pranishëm, me që ardhë nga Tirana, antari redaksis Dilever Gogjaj, ftojmë që ta mërë një fjallë rrasi, për arsye se është vënuar që të rrugës nuk ka mundu të rri me kohë, edhe pësë është të shtaraj, që mund ka rritur me kohë, po ja që ndohë punë e vjegu dhe zë të farë tje. Faleminderit që ma dhatë fjallën. Për librat të tila, shoqëria jonë ka shumë nevoj, për arsye se, duke njëtur veprimtarinë e dëshmorëve, duam zduam ne pasarësit e tyre dhe shokët e tyre, do mundohemi të ngelemi si ata besnik, trima dhe ndershme. Prandaj dëshmorët i dhëmbi kokë i çdo lloj kombi, i çdo lloj populli, përndat e qëmën dëshmorë se janë dëshmitarë të adhilë. Këllë dëshmorë vjen nga dëshmitarë. Ata janë dëshmitarët që i thonë gjithë popëve të botës që kisha të Europë. Një pjesë të këtyre dëshmorëve i kam njëjtur dhe Gjaduktës. Por më nga afer dhe më mirë kam njëjtur e Jup Kryoziu, të cilin e nisëm për të shuar në zorën e dytë operative, planin e operacionit që jeta 2, për të bashkëvepruar me forësat të sulmonin nga Shqipëria, operacionin që jetë. Dhe kur u këthirë, ata ranë në pritë dhe nuk në këthirë gjallë. Por, mua më befasonë në diçka që në këtë promovim libri nuk vinë ku janë komandantët e zonave, komandantët e brigatave, komandantët e këtyre dëshmorë. Kjo është një turpë për ta. Më vinë keqë të themë, po kjo është turpë për ta. Të mos ndërosh dëshmorët, nuk ndëronë kombin, nuk ndëronë popullën. Dhe është një turp tjetër, mua mundesh të shkruaj edhe para disa ditësh, që është fatkejsi që qëndra e luftës kundër dëshmorëve dhe luftës është në Prishtinë. 7 media nga më të fuqishme në Kosovë janë bërë bashkë një koalicion të tërë si e si të luftojnë ushtrinë shqiptare të Kosovës dhe dëshmorë. Do ka rritur deri atje sa dhe Radio Kosovën e Lirë këtë organizatore të kësaj redaksi e shpallën radio terroriste pse i bënde thirje poplit për të ngritur në luft. Dhe flasin me të madhe dhe shkruen me të madhe se lirin nga e soldi avjetësemi NATO-së dhe jo ushtria shqimtare Kosovë. Kush ka pas kohë dhe ka lexuar kujtimet e komandantit e NATO-së, Wesley Clark, a imi i disë të tjerave thotë, çdo natë mblidhesha me shtabin e përgjithshëm të NATO dhe diskutonin mbi ecurinë e goditjeve të aviacionit dhe ishim në dyshim do të shiroj apo jo Kosova nga që ne nuk ishim forsa toksore dhe ja këtë forsa toksore realizoi ushtria shqiptare Kosovë.
Dhe këtë dëshmi, besoj dëshmitari më gjallë pranë shtabit përgjithshëm për këtë bashkëveprim, jam unë. 70 ditë rjesht, kam komunikuar me shtabin e përgjithshëm të NATO-s duke i dhënë të dhënat mbi aviacion. Po thom një diçka që se kam thënë deri tashti, ndasë që e kam ruetur si sekret ose s'duhet thënë. Në datën 23, në orën 23, na merrën telefon Sean Burns, i cili ishte në Kumanov dhe pranë shtabit të NATO-s në Kumanov. Dhe midis porosive të tjera më tha, neve do të njoftojmë sa cili aviacion do të ngrihet, e ka radhë të ngrihet tashti. Por, ke një porosi. Kur të ngrihet, kur të themi që radhën e ka aviacioni francez, mos na hipi të dhënë. Dhe të gjitha goditjet që janë dhënë mbi forcat, mbi popullsinë, dhe mi forcat e UÇK-s, gjoja gabimisht, janë goditur nga aviacioni francez. Dhe thonë se lirina e sulit një aviacioni NATO-s. Përveç kësaj që citova për klarkun, më të them që Hitleri ndërtoj rreth 200 aerodrome nga Lamanshi deri në thellësitë të mëdha të Norvegjisë dhe angazhoi 3.358 avion për të goditur Anglinë dhe nuk e mposhi dot Anglinë, edhe pse në shtabin e Anglisë kishte një agent të vetë që i raportonte se ku ishin vendosur bazat në mbrojtjes kundërore të Anglisë dhe nuk e mposhi dot Anglinë. Në luftën 12 vjeçare që pati Amerika me Vietnamin, ajo me aviacion dhe Vietnami me mbrojtje kundërore, më në fundu detyrua Amerika të kërkon dhe të ulesh në bisedime se e pa që nuk pushtohet do të vendi pa forca topësore. Një general dhe historian amerikan i luftës koreas, Smith Sarkin, thotë, asë një shtetë nuk luft nuk pushtohet dot, asë me flotë detare, asë me flotë aerore, dhe asë me këmsorit të pamjaftushme. Edhe ushtria shqiptare e Kosovës ishte e pamjaftushme për të shliruar me forcat ushtrinë shqiptare të Kosovës. Por, nuk mund të pushtohet, nuk mund të shliruat asë një vënd pa forcat toksore. Duhet bashkëveprimi midis forcave toksore dhe forcave aerore që të shirojë të vendit. Dhe forcë toksore e aviacionit të NATO-s ishte ushtria shqiptare e Kosovës. Juve të gjithë jemi dëshmitarë që nga vitin 1912 deri sot u bashkuan të gjitha shtetet e botës për të mposhtur ISIS-in me aviacion dhe se mposhtën do të deri sa më në fundu detyruan të futeshin me forcat toksore. Dhe ti mohosh ushtrinë shqiptare të Kosovës. Tu mohosh këtyre dëshmuarve, gjakun e tyre, kjo është tradhtia më e madhe. Për fatë keqë, për mua, të gjithë këta komandantë zonash, antarë të shtabit përgjithshëm, që dalin për televizore, mburen që ne e shiruam Kosovën, dhe mos të vinë në promovimin e librave, të monografive për dëshmorët, për mua e shtu. Por, do flasë qikë më ashtë, janë po këta komandantë zonash, po këta antarë të shtabit përgjithshëm, që miratuan gjykatën speciale kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës. Nuk njifet një historinë botërore që kur ndeshën dy ushtri, njëra ushtri, sidomos ushtria mbrojtëse, neve mbrojtëse të popit, të hi vjetë qojnë një gjykatë për terroriste. Kurse e që na pushtoi, nuk t'i nga terroriste. Po pse i vunë emri një gjykatë speciale? I vunë emri një gjykatë speciale, do gjykatë e veçantë,
para arsye se gjukatet e vendit s'mon të ngrihen e të thonë që këta që na shiron janë terrorist. Këta që na sollën pavarësinë janë terrorist. Duhet një gjukatë huaj që të thotë që këta që shiron Kosovën janë terrorist. Prandaj do bëjmë një gjukatë speciale, gjukatë veçantë. Këtu që në tradhtia më e madhe e këtyre komandantëve që votuan gjukatën speciale. Është tur për ta. Dhe mos marrja pjesë dhe në këto promovime është tëllimja se të rëthi. Juve mund të vijë dikujt, mund të vijë keq, por e vërteta është e hidhur, por të sharon. I përjeqim kjo kujtimi i dëshmorëve. I përjeqim të rëthi. Falemderit. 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 Në fund, nëse ndokush nga familjarët dëshiron të marrë fjallën, nëse ndokush prej juve të pranishëm, urdhëroni. Atëherë një pjesë, po, mirëpresim Martin Çunë. Përshëndetje ju të pranishëm dhe respekt dhe në qilë. Respekt po ashtu edhe për redaksin, për punën që kam bërë, punën e vetë më voshme. Unë dole atë i thëmë vetë në disa fjallë. Ne, historikisht, në ka hakmarë haresa. Harresa qëllimshme apo e pa qëllimshme, nuk e di, por harresa po. Sot askujt nuk i ban përshtypje që lëkolla, lënish. Askujt të jenë kokët të shqiptarë, kafka të shqiptarëve. Në ratë gotës një fshat, afër urës shajt, gjatë kohës kër isha në burë më rëfejni djali ati vendi. Tha, shatim tim, tha, disa shatorës në tim, o deshtën të hape një bunar. Pus. Edhe të thëllu, të përpjek me të grëbu, hasë në një bunar të vjetër, në pus të vjetër, i cili kishte qenë plët me kafka, ku me ditë kur. Ashtë mbullu, sa ta me më kur. Harresa, nese, edhe sot e bërë, do të nga akmerët, do të nga përsërit e të historija. Kam një lutje përgjithshme, që gabimin që dhe pëse mas lukë të bon gabim, ma në mënyrë institucionale nuk shënuam gjurëmet e krimeve, gjurëmet e gjenocidit. Ne është desh ta kemi të shënumë edhe sa pulle në kanë humbë. Askusht e ka bohat. Kanë bohat sa individ, për aja është pak. Kjo që nuk u bë në mënyrë institucionale, ka me në varëmarë, edhe nuk është se mëdhe. Ne, ato kushtet që kemë pasë, ato pak mjetët që kemë pasë, kemi përpjek të shënojmë, të shënojmë, të bëjmë, të shënojmë me ato kamera pak që kemë pasë, me ato filma që kemë pasë pak. Edhe ato në e kanë humbë. Edhe ato në e kanë humbë. Nuk, unë në kam botu për, sa ku është një liber, ku flasë edhe për krimin e po klek që është bon, ka qenë e gjirume, ka qenë e gjirume fil pas krimi dhe është dërzuar në shtabaja edhe filmi sëtë asaj dite ka humbë. Ai që i humbë gjurme të krimit, mërë krimë, nuk një si thënë tjetër. Mjekes që po është qërtje shumë në djeshme, mjekes që ju lodha, por nuk mundat mos të thëmë. Redaksis i urej suksese, dhe është zote që den me i vullnetar, indihmën për seri,
për ndryshe këto janë çështje institucionale, se sa jetët si e përmendit zotëri Ahmeti, mjetët për një X film e një X CD, të mos jepen për veprat e tila, është vërtet turp, si kështë kajtë. Falendej shumë. Të respektuar familjar të dëshmorëve, kemi përfunduar për urimin e vëllimit të 17 të Feniksve të Lirisë. Ju falenderojmë për pjesëmarrje me shpresë se puna në vazhdimësi e këtij libri për të hartuar biografitë edhe për dëshmorë të tjerë do të vazhdojë pavarësisht kushteve të përkushtimit të familjeve të dëshmorëve dhe stafit të redaksisë. Faleminderit.